Mevlani i bën dhuratë një varste që shkruan mbretëresh Ledianës. Gjërat po bëhen më serioze. Mevlani dhe Lediana po shihen edhe më të përkushtuar pasi bën deklaratën që janë për njëri tjetrin në program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk e dim se çfarë ndodhi papritur mes çiftit pasi Mevlani fshiu nga rrjetet sociale çdo foto me Ledianën, ndërkohë kjo e fundit nuk bëri diçka të tillë. Me sa duket, ai do ta rregulloj gabimin pasi së fundmi surprizoi Ledianën me një dhuratë të veçantë. Kjo e fundit e ka bërë publike për ndjekësit e saj në Instastory dhe e ka falendëruar Mevlanin, pasi ai i ka dhuruar një varse të veçantë, të cilë ka një simbol që nënkupton se ai i drejtohet asaj me fjalët mbretëresh.